dokumente mund të hadhemi zonë drama peshë pas zgjedhjeve ore? Atëherë problemi kryesor sipas meje në këtë fushat për Partinë Demokratike se unë vetëm për të jam i shqetësuar është fakti që qarkullon një legjend e cila nuk po fashitet, sipas cilës pas zgjedhjeve do të ketë një koalicion të madh mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Zoti Basha më vjen brenda. Nuk e kam dëgjuar zotin Basha, po dua të them një gjë. Në rast se kjo javë e fundit që ka ngelur nuk do të ndaj përfundimisht Partinë Demokratike nga kjo legjend, sigurisht që pasojat do të jenë shumë të rënda dhe do të jetë përgjegjësi e vetme e zotit Basha, i cili do të jetë eksplicit në këtë temë, sepse në rast se njerëzit demokratët konstatojnë që ka një marrëveshje mes udhëheqësit tyre dhe udhëheqësit Partisë Socialiste, atëherë ata nuk kanë fare problem që të bëjnë marrëveshje lokale, pra që të kalojnë edhe te Partia Socialiste, sepse qenë ka e njëjta gjë, ndaj unë shpresoj shumë që këtë javë ky problem të zgjidhet. Ju faleminderit.